E ju, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te kjo video e re për gaming, ku sot kena me lu lojën Car for Sale Simulator 2023. Kjo lojë ka dol gati që 2 vjet, po s'kom mujt me lu, e kështu që mos harroni me bo like, subscribe nëse doni me po episodin e dytë, edhe po fillojna. Kjo lojë është për me bo kerre, me fitu pare, me shit kerre, me ble kerre Ferrari, Bugatti, qa s'ki, që ato sidomos do të mi prish dhe sena dhe më ne fiton Bugattin, edhe unë e pastrova se qëtu ka pos full, full, full mbeturina, kështu që e pastrova, e tash po shkojna me ble një kerr të mirë, edhe kismet ka me shku, ka me ble kerrin e ëndrave. Kerri e ëndrave të mia nashta e dini kush është: BMW-ja. BMW, BMW-ja edhe, shqipe, grafikat lëm. S'di pse i kanë qitë grafikat kaq dëpta. Njerë, shqipe, për momentin do të me bleni farë kerri lëm qështu. Po, ku mi morë më rëne? 23.000 euro. Sa ka në në bob? Sa kushton që kjo të këshyra më i mja bo në sen për me malon ma lirë. 2009 viti, kilometra 81.000 kalume, automatik, 7199. Shqipa pja bojna për hajra, jo, që pëthëni? Hajde. E, wait a minute, shqipe. Erdha, shqipe, që ma një kerrën Audi Q8. Apo Q8 ka, apo më duket Q8. Kështu që e dhezëm kerrin. Edhe këtë gja zhurmën e futë pas në shqipe. Ka dole. Harrova më nalë këtë farë minuta dhe po ta dhëm kerri. Nale. Mirë është e nale. Qa të dhëm këtë farë kerri? Po s'kam parë e zoj. S'kam pare. Jo s'më rëgë me morë pora me fojde. Hajde ma shpejt. Shkujna. Stop, stop. Oh, what? No. Si për mas në snida mirë, po s'po bën e lujës një anon zonin, s'po më nuk. Po vi, vetë. Po i di, në falni dhe së snida, apo nini. Si ka ndrejnë si kerrin, shqipe. No, më falni, shqipe, nëse s'jem një ditar. Sa më shumë like, sa më shumë subscribe, edhe episodi i ri i Minecraftit ka më ardhur shumë shpejt. Ku, shqipe, kështu videon të bëj me reklam se s'pas na pore hiq. Kre pas na lëm kerën. Je pra, shqipe, më në fund. Që tash jem të prit për më mush. Left door ona e dera majt të prish, trunk s'di që i ben. Ah, dera djath, dera e djath, kësë dera e majt, kështu bre që me thonë, dera e majt, poshtë onash, ju të pasagjerat, po këtu poshtë kur rrim fëmija. Dera e majt u prish edhe dritat. Nejse, privis pak. Po dritat janë prish, njoma, edhe në dy dritat janë prish. Back right fender edhe front left fender. Tash po pres që disa të më mushët. Tash ti pak vegjën. Edhe pak, edhe u kry. Here is repaired. Na veç pak që shpërbe ta zhurme. Që. A ko benzina vjerë? Enter. Kjo dhe zhurmën tash. Po pse po bën qatë shumë bre. Veç pak si për të këqyra mëna me bo diçka. Besoj që përsheni shqipe. Shqipe besoj që përsheni kerrin tjetër që e kam. Vetë se Andrej që e bona tri glans me qysh u kom i prish krejt e kom ndrysh në gjyrat e kom ndru, gumat ja kom ndru tana. A dini pse shqipe? Na lishtë në li kerrin, na le qëre. Ja kom ndru sepse diçka ka ndodhur shqipe, ju më him ku munu mi analizonin lojës. Po s'kum mujt mi analizonin lojës, tani thash hajde dal pi lojës të këqyrja po më mos po dal kur dal pi lojës, po mos po muj kur dal pi lojës, po nuk mujta edhe tani thash dal një herë krejt pi lojës kur po hi mrena më ka qit krejt pi fillimit, shkova e pastrova shtëpinë, e bleva qit kerr, e 2-3 mijë euro, e ndreqa krejt, e lova e shpërlova, edhe tash qysh po shihni e kam një kerr të ri, edhe për qit kerr bëni like, subscribe. Mos harroni. Veç të më shëri që dhe. Veç pak shqipe. Qa? Më në të në shqipe edhe kom vetëm që s'më në më kërkush. Jo s'më në më po. Po i erdhë dhe kom vëna sa ato në sub... Nitro pas në. Veç pak. Ka dole. I bën me rrok. Bravo, shqipe, parku qëtu. Miro, hajde del. Shkoj, so më shit 5.000 euro për shas. Bollosht. S'ki qka këtu. Ishte pak të më shiri që dirë, se me zërë po më shiri këtu. Likri që s'po më shiri. Web page. Not on sale. Pa sa pjelo hajde. Se s'po. 5750. Jo, 5750 po. Po të sale, e qita në sale, tash pi pres njerëzit kur të vinë që. For sale. O, tre për i herë. Cili hini pore? Që hini pore? So po thot? Pe blejti që kë? Ja po ftojrën video minute. Sen se të thonë. Që me e hiqi reklama shqipe. Që kërë. Ah, more i vape. Të lo qëtu se mos po mandon bota. 8000 euro. Do të me shku me flejt. Fuck me. What the? Qa se të më shejt bre që ke derë? Aha. I got it. Qëta shi mi në plus. Besoj që në plus i mi. E pse FPS-i po më rënë qaq poshtë? Mos shkon FPS-i 16, 30, 60 FPS. Letrën. Edhe që to do të më ndreq mirë. Kuku. E plus ajo më hije që vlo. Plus... O Allah, plus... Falni për shqipe se po njëhet dikush o po do fa. Po duhet me bo diçka tjetër. Me nal video njerë. Qa që kjo benzin pas. Që kum qoj vetë? Continue, më qiti pi luje, a, që ju bo save. Shqipe mos harroni me bo like, subscribe, edhe po fillojna. Wait a minute. Facecam s'po dija me qitë. Si ti bëj 150 suba ka me qitë facecamin. A jeti a jeni të një shqipe? Kur ti bëj 150 suba facecamin do të qes. Nëse i bëni, nëse si bëni vallahi. E, se kom qitë, se kom qitë, se kom qitë, se kom qitë, se kom qitë. Jo, ju këtu, ju këtu. Jo, ju këtu, bre. Car market. Qeshtë. Treva, çuaj, wait a minute. Qërë sa Lamborghini, ej. Qure, qure. Lambo. Sa kushton vetë të kjo i shqipe, sa kushton që Mercedesi ka i ri. Sa po kushton që kjo gjamigj? Averja një... 400... Apo hup, për bom bothën të këshy nështë ma lën 8000 euro. Të ma lën është. 73.000. Kë ma lirë po kështë mëre. Lak ka. U, nashta që kjo kushton lirë. Po, po, shumë lira. Ah, s'kemi, s'kemi një si besoj që është. Nuk besoj që është. Ku, shqipe, FPS-i mos të rrit 13 FPS-i po bëllak tani po. Do. 8000. Hajtë shqipe për të shty pak videon start. Që shqipe, o kry reklama, pjelo për 6800 a bën. Zënjush, ku me këtu reklama? 6800. Nëse zën. Ku nonën? Le mëre këqyri tjetërën. Që ku, që ku ka tjetër? O, te FPS i leshit. Mustangi një, e jo, a, që sa? O, Jezus, do. Sa kështë në vjerjen? 2008. Jo, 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 sa kështë në që 13 minuta u bënë, qa shpejta? Om... Për shti video për bëj bargain. E blita për 7400. O, 11 FPS, 10 FPS, ku, ku... Ku shumë rëke? O, hajde bre, pse, kur interneti do pse në këtë zonë nuk bën interneti. Shqipe për shti video pe, pe, pe ndriqi kirën edhe tani pe qesë shitje. Bye bye. Disa të ndriqi kirën. Oh my god, shqipe, mu ka bo kirë lëm, car broke down, po ma shet. Ku e kum rrug të bo drift, e kum rrug për shtujt edhe krrrr, mu ka prish kerri. Kështu që shqipe, nëse do një me po episodin e ri, ku ka me ndreq kerrin, BMW, ka me bli kerre të re, ka me bo pore lëm se orë jashtova veç turbën edhe nusin. Kështu që, nëse do një me po episodin e tjetër, mos harroni me bo like, subscribe, edhe nëse jo ka pëlqy që kjo luj, bone një koment ato shkruni pe du episodin e dytë, pe du episodin e dytë edhe më ka pëlqy shumë kjo lojë. Kështu që nëse ju ka pëlqy, shihemi videon e radhës. Bye.